Përshëndetje miq, mirë se erdhët dhe sot në një gotë roze. Sot do të flasim për koleksionistët. Të koleksionosh nuk është vetëm pasion, por është dhe investim. Tregu në Shqipëri ka nisur të formosohet përsa i përket koleksionuesve. Pasioni apo dëshira për të patur diçka që të tjerët nuk e kanë. Të koleksionosh është padyshim një investim shumë i mirë, ndërsa koleksionistët kërkojnë tregje brenda dhe jashtë. Për të promovuar koleksionet e tyre, sepse koleksioni nisi një historie mirëfill kulture dhe shkon deri në kthim në biznes. Por, a kemi ne shumë koleksionist në Shqipëri? Dhe cilat janë koleksionet më të mëdha që ata zotrojnë? Do të ndjekim material mbi koleksionistët dhe koleksionet në Shqipëri dhe të rikthehemi në studio. Të koleksionosh nuk është vetëm pasion, është biznes me qëllim investimi. Tregu në Shqipëri ka nisur të formosohet, mes kaosit të informalitetit dhe mungesës së legjislacionit rregullues. Në vitin 1920, kur nisën emetimin kartmonedhat e para në Shqipëri, për shkak të mungesës së monedhës shqiptare lek, vërshuan koleksionistët nga e gjithë bota, të cilët e morën një pjesë për koleksionet e tyre dhe u rrezikuan një tharje e tregut nga kartmonedhat. Mbledhja e objekteve të ralla mund të pasurojë një portofol investimesh dhe mund të jetë një investim fitimplurës. Objektet e rallë, për shembull, janë dyfishuar në vlerë gjatë 10 viteve të fundit, sipas profesionistëve të fushës. Për shembull, orët e dorës të cilësisë së mirë janë rritur me rreth 5% në vit. Gjithkusht një dikë që mbledh gjëra, pavarësisht nëse janë magnet frigoriferësh ose monedha. Por çfarë shënon pikën e kthimit në të cilën dikush kalon nga zotërimi i senteve në krijimin e një koleksioni të tyre? Kërkimet nga Itamar Simpson zbuluan se gjithçka fillon me dy. Njerëzit kanë më shumë gjasa të ndërtojnë një koleksion të diçkaje pasi të kenë dy prej tyre. Koleksionet më të zakonshme janë ato të artit. Arti është investimi më i zakonshëm që koleksionohet. Arti ka qenë tërheqës si investim për shekuj me radhë dhe njihet si mjet alternativ i investimeve të tilla si fondet mbrojtëse dhe fondet e pasurisë sovrane, të cilat zotërojnë aksione të mëdha arti. Për shembull, Lehman Brothers në kolapsin e tij mbajti mbi 10 milion dollar në vepra arti. Monedhat janë një tjetër investim shumë i zakonshëm i koleksionistëve. Njerëzit filluan të vlerësonin monedha sepse ato ishin bërë prej metaleve të forta, të tilla si ari dhe argjendi. Tani, shumë monedha të vjetra mbajnë një vlerë koleksionimi shumë më tepër se vlera e përmbajtjes së tyre në metal. Arsyeja është se janë diçka e rrallë. Monedhat, për shembull, nga vitet 1700 janë shumë të rralla, veçanërisht në kushte të mira. Si rezultat, koleksionistët i vlerësojnë ato. Ka mira lloje të ndryshme koleksionesh. Këtu, një listë e vogël që mund të përmendim janë pullat postare, biletat, armë antike, enë antike, figurina, mobilje antike, ora, qelqe, qeramik e të tjerë. Jemi rikthyer nga ky material në një gotë roze dhe sigurisht do t'ju prezantoj me të ftuarit që kam sonte në panel. Kam kënaqësinë të kem zotin Julian Demetin, kryetari i shoqatës së koleksionistëve të Shqipërisë. Faleminderit, mirë se erdhët. Faleminderit. Kemi zotin Yllis Ula, antari kryesisë së shoqatës, ndërkohë koleksionon libra të vjetër. Faleminderit, mirë se erdhët një gotë roze. Së gjitha, faleminderit. Faleminderit. Agron Çalliku, shkrimtar, poet, koleksionist sigurisht, i senteve me vlerë dhe monedha dhe kartmonedha. Faleminderit, ju falenderoj vërtet që pranuat ftesën. Unë do doja të futem edhe një herë në temë. Si ju lindi pasioni për të koleksionuar objekte të vjetra? Si në përgjithësisht pasionet, këto pasione lindin që në vegjeli. Dhe hobi më i përhapur në femërin tonë ka qenë filatelia. Dhe në fakt, ka dhe një shprehje për të. Thuhet, filatelia është mbreti i hobeve dhe hobi i mbretërve. Është kësha dëgjuar këtë. Një shprehje që përdoret kryesisht nga filatelistët, por në përgjithësi koleksionistët e kanë një moment jetës tyre përballet me filatelin. Sidomos jo vetëm vendet e lindjes, është një për diçka globale le të themi, por ne duke qenë edhe më të mbyllur në atë kohë, filatelin e kishim si një siç kanë fëmijët sot një celular që lundrojnë internet
Pra në atë kohë për ne ishte arktim, ishte hobi, ishte një mënyrë për të mësuar pjesën tjetër, për të mësuar nga pjesa tjetër e botës. Mësonim shtetet, mësonim për mes filatelis, përballeshim me këto tjetër për pos nesh. E kemi bërë shumë të vegjël, të gjithë në atë kohë. Koleksiononim, luanim me to, shkëmbenim me kështu me radhë. Kështu që edhe në fakt si çdo fëmijë shqiptar tjetër, patjetër, kanë filluar në vegjëli me filatelin. Në vegjëli. Zotë Ylli, si ka lindur dëshira juaj për të koleksionuar? Si filloi? Mua më lidhet me shkollimin më shumë. Domethënë, duke qenë se kam mbaruar për frëngjisht dhe për letërsi, marrëdhënia me librin ka qenë fillesa. Gjuha e huaj ka qenë ajo tjetra pasaj, shtysa tjetër që e ka bërë që unë koleksionoj dhe interesi për këtë vend dhe për të kuptuar më mirë se pse jemi sot këtu ku jemi, pse jemi sot këta që jemi. Dhe një nga mënyrat interesante që më zhdukur për të njohur me këtë gjë, ka qenë detektimi, mbledhja, leximi, hulumtimi i librave dhe i botimeve të vjetra të bëra për Shqipërinë dhe shqiptarët, nga autor të ndryshëm, në gjuhë të ndryshme. Dhe kjo ka sjellë që sot në koleksionin imi, cilë është një koleksion, po them, ekskluziv. A mund të më afroni vetëm një libër dhe të më shpjegoni sa vjeçar është ky libër? Po, atëre. Do marrësh atë më. Ky është më i vjetër nga këta që kam sjell, sepse këta nuk mund të transportohen. Mund të transportohen dhe të lëvizen shpesh, domethënë. Ky është historia e Skënderbeut, përkthimi i parë i historisë së Skënderbeut në frëngjisht dhe është i vitit 1544. Do ta hap me kujdes, se shikoj. Është i vitit 1544. 1544. Janë faqet e para që janë të lidhura dhe ja, është Skënderbeu. Po mbaj me kujdes. Po. Ja, se nuk dua të ta... Dhe... Libri parë... Ky nuk është më i vjetër që kam, por është përkthimi i parë në frëngjisht i historisë së Skënderbeut. Si e keni marrë këtë libër? Si, çfarë ndodhi? Ku e gjetët? Si e gjetët? Kur fillon të merresh me këtë gjë? Kam dhe unë diçka shumë të vjetër në shtëpi. Flas për libra. Ashtu ë? Po. Kam një libër shumë të vjetër, por nuk e lëshoj nga duart. Ja shikoj se më shikon Juliani. Julian, kam një libër të Leka Zogut që titullohet 10 vjet mbretëni. Është një libër kaq i madh. Po. Ai libër është në 3 është printuar 3 herë, pra botuar 3 herë, është njëta përmbajtje, por është një botim zviceran, një kanadez dhe një shqiptar. Në tre masi të ndryshme. Edhe unë e kam atë, por do thoja që Ylli është, që nga ky moment Ylli nuk do të ndahet për atë. Jo, nuk është e kotë, është e kotë se kam amanet nga babi që nuk duhet ta, kam shumë libra të vjetër në shtëpi. Ai është libër shumë interesant dhe përmban të gjithë historinë 10 viteve dhe fotografi që nuk kam parë. Unë kam shumë për zemrat botim. Ylli është sa një gjysmë tavoline, kështu që mos u mundo ko. Nuk sola, jo, nese. Po ju një shkon shumë... Po do flasim pak qëfar posedon atë gjatë bisedës. Këto janë sa ilustrime për disa tema më të rëndësishme të albanologjisë, po them të lidhura me historinë e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Janë kopje të vetme, nuk i ka njëri ylli në Shqipëri? Jo. Tani, nga komunikimet me shoqatën, më rezulton që unë jam praktikisht i vetmi ekskluziv për këtë lloj klase koleksioni ose kategorie, le të themi, kategorie koleksionistësh. Koleksionistët e ata që realisht i kushtojnë jo vetëm pra këtij pasioni, i kushtojnë kohë, investim dhe kanë vite që merren me procesin e koleksionimit, që cili është një proces kompleks. Pra jo thjesht grumbullimi fillon ato vitet e para, por është studimi, gjuetia, hulumtimi i objekteve. Qartë. Pa dyshim që fillojnë dhe ndajnë klasat, dhe në klasat të ndryshme koleksionimi, pra numizmatik, filateli, medalistik, apo në bukinist, po themi, ka element dhe individ nga ne, miqtanët, të cilët janë fokusuar një degë të caktuar, një klasë të caktuar, dhe janë thelluar në atë klasë. Pra Ylli është i veçantë në klasën, në lojnë e ti, dhe ne ja kemi të gjithë koleksionistit, ja kemi shumë zili atë fond që ja i ka ngritur gjatë tyre viteve.
Jo, koleksionet që ka, unë i preferoj shumë të koleksionoj libra, kështu që ke një super koleksion. Kur e pash atë Skënderbeu, thashë, po bosi se kam unë këtë në shtëpi. Por, vërtet kam libra shumë të vjetër në shtëpi, jo të mijat, po të babajt dhe të familjarëve të babajt tim, sepse gjithë kanë qënë të dhëm pas letërsis. Zotë Jagrom, juve çfarë koleksiononi? Pasioni madh, dhe kur filloi ky pasioni ju? Pasioni për letërs, për koleksionin, ka lindur që në fëmijëri, pasi edhe babai im i ka patur dëshirë të mbledhë sende të vjetra. Ishte koleksionist dhe babai juaj, ë? Në një farë mënyrë, sepse koleksioni atëherë nuk njihej, por gjithsesi mbledhë gjithmonë gjëra të vjetra dhe shpeshherë dhe bënte sherr me nënën time që pse i harxhoi lekët kot. Megjithëse ai vazhdoi pasionin që në një farë mënyrë unë e trashëgova. Pasioni, e kam një shprehje që pasioni në kohë të vështira më mbajti gjallë. Jo vetëm për koleksionin, unë jam shkrimtar, poet, piktor dhe koleksionist dhe restaurator veprashtarti. Mm-hmm. Në këtë aspekt, pasioni... Çfarë kemi aty? Pas 90-s erdh furishëm, sepse edhe sendet atëherë ishin shumë të mundura, ndryshe sot, sepse mm-hmm. pothuajse çdo person, çdo qytetar është bërë i ndërgjeshëm për atë çfarë ka në dorë. Qartë, i di bërë në çdo gjëje, po. Unë mbledh gjithçka. Megjithse në një kohë të vështirë. Atëherë ju thatë ju koleksionit diçka, po keni një koleksion që e keni zinxhir, se që ti je një koleksionues i mirë, mendoj ju, nuk e di Julian më ndërhyn nëse kam gabim, mos duhet jetë zinxhir për shembull, si një njerëz që koleksionon koleksionon e zëm libra dhe i ka këto libra ndër vite, për shembull është dikush që koleksionon lek dhe i ka ndër vite. Ke një që e ke zinxhir. Nuk kam mbetur tek një apo 2-3. Unë kam çfarë kam gjetur dhe çfarë kam pas mundësi, madje edhe kur s'kisha para për t'i blerë, unë kam marr borx për të arritur një vepër. Çfarë shohim në tavolinë atje? Atëherë unë shikoj. Po e filloj me. Dhe mund ta ktheni pak nga kamera nga ajo që keni përballë? Me një pasaportë të periudhës Zogut i 1932-shi. Po. Për një shtetas korçar. A mund ta kthejm nga kamera? Po. Nga kamera me dritë të kushtet, lutem për teleshikuesit që na ndjekin. Po. Shtetësi është Jani Tomço. Po. Nëse do të mundeni. Ja, tek e shohim. E kujt viti? Te periudhës së Zogut. 1932-shit. Periudhës së Zogut, po. Po, periudhës së Zogut. Ndërkohë kemi Po në kohën kam një kartë sejur, kartë sejur është dokument francez për një student francez, një student shqiptar. Kam dokumenta edhe me kalografi, po edhe me vula të periudhës së Zogut, 1923-shit. Mund t'i kthejmë pak nga kamera për teleshikuesit që na ndjekin, lutem? Shi çfarë kaligrafie të mrekullueshme. Kjo i përket Bankës Kombëtare të Shqipërisë Vlorë. Këtu janë dokumenta të ndryshme. Zotë Agron, pak më tepër nga kamera. Dokumenta të ndryshme. Po. Që kanë vlerë jo vetëm to është mbretërinë shqiptare 31-shit. Po, pash dhe një kryq atje, një kryq. Po, po. Me kujdes, sepse janë sende me vlerë dhe... Sigurisht, kam sjellë edhe ca monedha për të reguar që monedha dhe periudhës Zog janë shumë me vlerë sa gjithë historia shqiptare. Dhe që kartë monedhat ka një vlerë edhe estetike, edhe si material. Ku i keni gjetur kartë monedhat e periudhës së kohës së Zogut? Ka goxha. Ka goxha, Julian, ka? Shiten, a? Po, sigurisht. Këtu nuk ka se si, kam një dy vullat të periudhës Zogut, kam monedha shqiptare, që janë të zonës Korçës, me janë veçanta, sepse janë kup. Janë të harkuara. Pa të medaljet aty, që farë janë? Medaljet janë të periudhës diktaturës. A, aty ta kaloj. Aty ta kaloj. Ta kaloj, kam në shtëpi një koleksion të papartë atyre medaljeve. Këtu është një kryq i mirëditës, në argjënt, dhe është i vjetër. Sa vjeçar është ai kryqi? Po është mbi 500 vjeçar, se pas ulumtimeve që kanë bërë dhe ato që e kanë studiuar. Kam nëse mërneda... unë do doja të ta posedoja të kryqin, sa lek do mashisnit? Nuk shitet. Nuk shitet. Ju dhe i do mshesësht diçka? Kam monedha amerikane. Jo. Të pyesësht jo. një koleksionist, më falj, të pyesësht një koleksionist. Jo se... tregtar, se një tregtar është një profesion tjetër, po të pyesësh një koleksionist mashet. Sa mashet një objekt caktuar, është i soj si ti thush
sa ma shetat dhe zemrën që ke, ose të njapësht një copë nga vedja jote. Trektarët që vendja u përgjigja mirë. Koleksionojnë në vetë vete. Trektarët mund të njohë, ka dhe njerëz të specializuar, që mund të njohin vlerën e objekteve të ndryshme, dhe bëjnë të ndërmjetësin dhe trektin në këtë mes. Ndërsa koleksionisti, maksimum mund të shesi në një kopje të dytë, kur i qëllon që të ketë dy kopje nga njëta gjë. Duhet të jetë dhe pak i zhuar, ose punën pak. Ose të shes diçka e cila i shkon si tush në periferin e interesit vet, apo ndroj. Për kundrejt, për të ndruar, për të shkëmbyrë më shumë me diçka që është më në interesit. Po, Juli, të jesh koleksionist, duhet të jesh dhe pak edhe të shesësh, edhe të bresh kam për shtypja, në? Sa është një çmim që... A du plasim për shmime që ke bler diçka ose ke shitur diçka? Unë për shumë s'kam shitur asë njerë asë gjithë. E po shit diçka hulli? Asë unë s'kam shitur në jerë. Po për bler këri bler? Betëm kam shkëmbyrë, sepse një koleksionist në përgjësi pra blen, pra grumbullon, hullumton, edhe gjuhetia është pjesë shumë e bukur e procesit koleksionimit, ndjekja një objekti deri në posedim, por pa dyshim që shitja në përgjësi është ka një grupë koleksionistës që janë dhe koleksionistë, po dhe trektarë. Kanë botë, po dhe këtu të ne, ka individë të cilët jetojnë me këtë profesion, me trektinë e sendeve që disa të tjerë i koleksionojnë. Po, pa tjetër. Kemi një koleksion të kartë monedave që do të shojmë tani në letë, nëse regjia ma ka gati, ju lutem, mund të më jepë një pak pamjet? Ja. Ky është një poster, ku është poster për zgjedhjet e Bashkisë Elbasanit në 1924-ën, po ta shikoni poshtë ka ca emra si Lefnosi, Hysen Dakli, Rapush Demeti e të tjerë. Hajikula, Hysen Bakali, Dimitër Papajani. Rapushi është vllai i gjyshit tim, i cili pasurinë e tij adhuroi qytetit për të hapur dy shkolla në atë kohë. Dhe ky është i poster që në atë kohë ky grup adetarësh apo elbasanlish lobonin për kandidatin e tyre, për kandidatin e bashkisë tyre, pra i përket dialektit geg, dhe është një poster në gjithë fushatës së zgjedhjeve të 24-s, ku ky grup pra politikanë është kohës dhe darësit, kam bërthirje. Po, lexo pak kja jo pjesa paragrafi, jemi në vitin 1921 këtu, E 1920, thotë. Në falë 20, qysh prej vitit i 1920? Dhe, ajo fjellia të popullin... Pra 4 vite për para. Uj që piti, një nga ushqimet ma kryesorët njëriut në konës të rgjysh vetuj, 300 vjetë ma parë vinte në këtë qytet shumë i pasër. E maj shëndesim se sot, edhe para i 100 vite shpam ke ujemi. Pra problemet e ujemi, Juli? Exakt. Kjo është i poster shumë interesant, është original. Një miku i ma ka dhuruar. Kjo është farë është? Këto tani janë disa aksione të kompanive, unë mora një, po themi, një pjesë të vogël të koleksionit të numizmatikës. Nuk i të gjerë është pjekë të? Mund t'i kësha marë, për nga që janë shumë, pasë do ishin... Këto janë aksione të kompanive të para shqiptare, në vitet të ndryshme. Për shumë dhe mërkuri është shoqëri anonime nga Korça. Ky është një aksion i datës 10-tor i 1926, ku... Sot ajo që në nuk e kemi, ose është në themelimin e saj, pra bursa komtare, është në themelime si për si proces, ka egzistuar që në vitet 20 në Shqipëri, ku kompanit e para shqiptare dele nga Gjirokastra, po të shikojmë disat të tjera nga aksionet, është nga Elbasani ka qenë sa ideja e duhanëve, që trajton dhe pra duhanët, apo në Korç ajo e elektrikut, kompanit e para shqiptare kanë lejuar që publiku të blinde aksione për mes aksioneve të vogla që po të shikojmë në këto aksione, pra një familje shqiptare mund shkon të blinde një aksion, apo sa kishte mundësin ekonomike, dhe mbas një viti financiar, nëse ndaj dividend, nëse kompania kështë zhëtuar me fitime, ata shkonin dhe tërhishtin dividendin, pra fitimin. Pra bursa e kohës, e viteve 20. Ja këtu kemi një Shoqëri Anonime Tregtare Industriale Dele. Punoj Mishi, Leshi, pra në produktet në atë kosh, ka qenë kompani Shoqëri Tregtare nga Gjirokastra, këtu është dhe statuti i shoqëris bashkë me aksionin. Dhe a një nga to aksionet mund të posedoj shumë lehtësisht nga kushdo që të shkon të binte aksione. Gjë që nuk ndodhë sot, në kohët e sotme në Shqipëri. Nërsa këtu kemi disa kartë moneda. Në basë kongresit të Lushnjës,
Atëherë janë kartë moneda mos gaboj. Kartë moneda lokale. Nuk bën si pulla në fillim kur i bash. Ja, ta sjell. Këto janë kartë moneda lokale, të cilat erdhën si pasojë e një mungese të një banke kombëtare në Shqipëri, që në kohën e qeverisë parë, që në qeverinë e përkohshme të Ismail Qemalit, pati tentativa që të hapë një bankë, themeloj një bankë kombëtare. Në pamundësi të hapjes bankës, në Kongresin e Lushnjës u urdhërua, le të themi, se çfarë është paraja, është një nishan. Flamuri, paraja, pulla, pra këto janë nishanet e një shteti, një vendi. Dhe me qënë se qakulloj shumë para e huaj në atë kohë, nga të gjitha tipet në gjithë trevat e Shqipërisë, atëherë urdhruan bashkit e qyteteve të mëdha të metonin kartë monedat e tyre lokale deri në momentin e hapjes e një banke kombëtare, ku Shqipëria të kishte atë paranë e saj kombëtare. Juli, më shpjegoj një gjë, pse shkruan frank? Po frank, sepse ai është, ai ishte, si më thënë, siç kemi sot lekun, po, po njësi. Pse frank pikërisht në atë kohë? Në atë kohë franku ishte një njësi shumë e pranuar nga shumë shtete në botë. Pra franku përdore jashtë mase. Se ka dhe, pasur disa shtete të fuqishme në atë kohë që prodhonin, kishin monedhën franga. Pra, ka qenë franga franceze, ka qenë franga zvicerane, franga dhe këta duke qenë vendet ku ishte zhvilluar shumë kjo pjesa, po them unë, e sistemit bankar. Kjo është shumë vende, shumë vende e adoptuan, e morën atë. E uazuan, e morën. Është merit, është merit e Zogut të fakt që na e përfshiu Shqipërinë në Unionin e vendeve ku ari ishte le të themi njësia ishte paraja matse në atë kohë, për shembull në 20 frankë që i 1926-s, që erdhi më vonë, ishte i njëjtë me atë të Italisë, me atë të Zvicrës ose sistemin e Napoleonat. Po, 20 franga Napoleonat kohe kanë qenë me të njëjtin diametër, pesh dhe pasërti ari si 20 frangat shqiptare. Por ky ishte unioni që u krijua në atë kohë. Dhe franku ka qenë te ne sepse edhe shumë vende tjera e përdorin pra si njësi. Tu vazhdon disa nga aksionet e ndryshme. Ne do të vazhdojmë të flasim ende, Napoleon Ari ke posedoni? Jo, nuk kam, sepse unë jam dëmtuar faktikisht nga një abuzim që është në proces gjyqësor, nga koleksionet, por ajo është një procedurë tjetër që, por do të cilësoja pak me që jemi në periudhën e mbretit, pikën numër 1 të pasaportës periudhës Zog. Po. Thot, të dish dhe të jesh i sigurt se fat bardhësia dhe lumtunia e jote gjendet në Shqipëni e cila t'jep e të fal emnin shqiptar. Dhe pika 4 për të ashtu, mos e përbuz gjuhën e nanës sate. Janë 6 pika faktikisht, janë shumë të çmuara dhe që është interesante ajo pjesa e mungojnë, sot mungojnë të zogut. Po unë me që e doja të thoja edhe ca gjëra që kam këtu në koleksionin tim. Po, shikoj, unë kam një peshtaf, që është me material mix, mbajtje bizhush. Njërë. Sigurisht nuk ka se si mos të kisha një Stereolabs, është mark Lalex. Pak, po, tek... është mark Lalex, nuk e di. Ja, po, është, e kemi, e kemi. Është, kam moneda, si që thash, të periudhës pas erës së re, që datojnë nga 367, 375, që janë në Valentinian i parë, gotët, astrogotët. Sigurisht, pastaj kam moneda amerikane që nga 1880, do të 250 monedë. Pastaj kam mix, kam shqiptare, kam austriake, kam franceze, italiane, po gjithmonë këto i kam të limituara, parasysh se unë ndryshe nga këto dy koleksionistët të nderuar, edhe kam shqitur, sepse kemi patur nevoj për të jetuar. E kuptoj, qartë. Prandaj e cega pak më parë. Ylli, a ka një panajër që ju mund të shfaqni një koleksion e tuaja si brenda dhe jashtë? Edhe a promovohet një koleksionist shqiptar? Nuk ka panajëre për koleksione kështu të përgjithshëm për koleksionet. Janë të specializuar, janë në fusha të caktuara. Për shembull, ka në fushën time të paktën që e njoh më mirë, ka panajëre libri të vjetër. Si që ka panajire libri modern, si që bëhet sot në Shqipëri, bëhet libri, por jashtë ka panajire libri të specializuar vetëm për librin e vjetër, vetëm për librin antikuar. I ke vizituar këto panajire? Po, pa tjetër, ka disa që janë shumë interesante. Në këto moment, di është mbyllur panajire një nga
Kështu që është në New York, pa në një libër të vjetër. Libër të vjetër, kisha një pyetje. Antikuar. Libër të antikuar. Po, vetëm në gjuhën angleze apo në të gjitha gjuhët? Ke gjetur ndonjë libër shqiptar? Në të vjetër. Në këto panajire, po. Të vjetër. Por në panajire ata përgjithsisht përqendrohen nga ato gjëra që konsiderojnë më me vlerë. Libri shqiptar, libri shqiptar, por kanë temat e tyre ata. Okay. Domethënë libri shqiptar për ta nuk është hyn tek ato gjërat e kërkuara që mund të kenë një vlerë shumë të madhe. Por në librerit të specializuara, jo në panajire, por në librerit të specializuara, për librin antikuar, patjetër që kam gjetur libra edhe libra shqiptar. Juri, çfarë të themi për këtë temë që nuk kemi një panajir ku ju të shfash një koleksione tuaja, pastaj do flasim pak për shoqatën, sa kohë që është kriju, ka që është krijuar shoqata, po ndërkohë rrim qëndrojmë pak këtu te panajiri. Ju e pasqyrojë shumë saktë në fakt. Në përgjithësi organizime të tilla, pra panajire apo ekspozitat, bëhen në çdo vend botës, bëhen përmes përmes institucioneve. Pra shteti vet ka institucionet për shembull. Posta është detyruar dhe duhet ta ketë në objektin e saj realizimin e ekspozitave filatelike. Të mirë menduar, të programuar, të dedikuar për 110 vjetorin e punës shoqatare. Çfarë po bëni ju si shoqatë? Ne si shoqatë. E para njëherë më thuaj sa jeni, sa koleksionist ka kjo shoqatë? Shoqata i ka fillesat e saj në fillimin e viteve 90. Koleksionistët shqiptar kanë qenë ka pas gjithmonë koleksionistë shqiptar në çdo kohë, në çdo periudhë. Lefnosi është një nga ne e quajmë si babai filatelisë shqiptare, por jo vetëm. Por shoqata i ka fillimet në vitet 91, ku një grup koleksionistësh filatelist u angazhuan dhe themeluan shoqatën e koleksionistëve të Shqipërisë. Dhe që nga jo ko, shoqata ka ardhur vetëm në rritje, në numër, po dhe në cilësi, nga koleksionet, pra që mbarin ta koleksionist, ku sot ka rreth gati 200 koleksionist, ku mbi 150-160 koleksionist jam me të drejtë vote, pra ka një kuotë, ata janë të angazhuar, por duke përfshirë këtu dhe mosha më treja, që tashmë është një nga nismat ku ne gjithmonë jemi në kërkime dhe për ta përmëvuar, shkon rreth 200 të tillë. Ndërkohë që ata janë më shumë, por shoqata ka rreth 200 koleksionistë. Qartë. Ne shoqata ka dhe një organ shtypi që është revista Koleksionisti, e cila botohet. Do të flasim pak pas publicitetit për këtë revistën që më ke sjell këtu, kështu që mbajmë mend ku qëndruam, do të ne të nderuar të rishikues do të ndalojmë pak në publicitet. Do të rikthehemi më njëherë, do të flasim për këtë revistën që un kam në dorë, që zoti Julian Masolli dhe për gjëra të tjera që ende nuk i dini. Shihemi pas pak në një gotë roze. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze dhe Juliani më ka sjell një revistë. Do më shpjegosh pak? Dy revista, mendova se ishte e njëjta, po janë dy. Dy. Po, s'të shpëton asgjë. Dy numrat e fundit. Dy numrat e fundit. Po, to janë dy numrat e fundit nga revista Koleksionisti. Siç thash, botohet që nga viti 94, dy numra në vit, ka një përmbajtje, pra koleksionistët shkruajnë mbi kategori të ndryshme, tematika të ndryshme, kategori koleksionimi, numizmatik, filateli, filaristik, deltiologji, e kështu me radhë, studime mbi artikuj të ndryshëm. Revistat, në fakt, edhe i kemi digitalizuar, kushdo mund futet në faqen zyrtare të shoqatës, që është shksh.al, shksh.al, dhe në rubrikën e revistave, lehtësisht mund të shfletojnë çdo revistë nga botimi i parë deri tani, madje në disa studime mes koleksionistësh edhe kolektantë huaj, disa nga artikujt janë përdorur dhe për referenca të viteve të ndryshme, sidomos në filateli dhe numizmatik. Pra kjo është një nga ato krenaritë që ne kemi si shoqatë, ku çdo botim pra ka një vlerë dhe i ftoj të gjithë, jo vetëm kushdo që koleksionon, të bëhet antar i shoqatës, sepse do ketë mundësi të takoj koleksionist të ndryshëm, do të përfitoj duke mësuar e duke shkëmbyer me ta informacion, po padyshim do të ketë mundësi të shkruaj në revistë apo të
të jetë pjesë e një komuniteti i cili ka shumë vlera për të ofruar për çdo që ka dëshirën të koleksionojë dhe zhvillojë një hobi. Kemi një ankam në Shqipëri ku mund të shiten dhe të blenë këto koleksione? Janë personale, le themi, janë në grupe të vogla, midis miq, po jo një ankam të mirëfillt, sepse ligji i trashëgimisë kulturore fatkesisht ka shumë elemente të cilët duhen ripar dhe duhen rishikuar, duhen ndruar, duhen përshtatur me kontekstin shqiptar. Është bërë kambështypjen shumë shpejt, pa i menduar të gjitha ato detaje që duhet të kishin menduar ata që e bën, pra Ministria e Kulturës për vetëm, në kohën në versionin e fundit, pra ligjin që kemi aktual, si dhe padyshim është dhe ligji i transportit që është në proces aktualisht. Ku kam përshtypjen gjithashtu dhe Ankandi është një pjesë e procesit pa të shitjes e blerës, importit dhe eksportit, ku është shumë i rëndësishëm edhe për koleksionistët, por jo vetëm. E kuptoj. Ylli, do kthemi pak nga këto librat, a mund të më shpjegoni pak? Tani, në fondi koleksionit tim, aktualisht, ka kaluar 2200 titujt. Pra libra si që thash albanologjik, po? Pra që trajtojnë vetëm për Shqipërinë dhe shqiptarët, dhe nga këndërshtrime të ndryshme. Dhe unë kam marrë vetëm për t'ilustruar disa nga ato temat. Qartë. Sepse në një moment të caktuar këto tema konfigurohen vetvetiu. Pra nëse do flasim për Shqipërinë dhe shqiptarët, historinë e Shqipërisë, normal që tema e parë që t'imponohet është historia e Skënderbeut. Dhe përndaj, janë tre libra këtu që lidhen me figurën e Skënderbeut. A mund t'i kemi t'i prekim, pëse dim që s'do t'i shojmë? Kjo është ajo që pam. Kjo tjetra është një botim ku flet për pikërish kapiten të famshëm, po themi, dhe mes tyre janë të gjithë portretet, dhe mes tyre është edhe portreti dhe historia e shkurtër e Skënderbeut. Që është kjo këtu. Vetëm e kujdese, okej, ja. Nja të kemi, dalon që është një libër shumë vjeçar, që nga letra, që në preke, nga kopertina, sigurisht nga kopertina. Tani. Si ruani këto objekte, se duhet ketë një kujdes të veçantë? To kërkojnë të ruen, po pa tjetër, kërkojnë të ruen, e para njërë gjë armiku kërësori, libërit është drejt për drejt e djelit. Ashtu, o? Po, do më thënë nuk duhet të ekspozohet ndaj dritas forë, si do mos ndaj dritas djelit. E dyta është pjesa e lakështirës, por kjo lakështira është pak ambigue. E ndje pak një qiktu, a? Jo, jo. është ambigue, sepse nuk duhet astje t'i thatë ambienti shumë. Po si a bëni tani, mama? Po do t'a mbash, do t'kontrolosh temperaturën dhe do kontrolosh... Luft në shpime, bashkëshorte me fmija, pse hape për nxerën. Si vera dhe libri kërkon temperaturën e dur. Si vera dhe libri kërkon temperaturën e dur dhe jo ekspozim në dritën e diellit. Duhet kemi parasysh diçka që veprat libri gjatë gjithë që nga lindja po theme shtypit në mesin e shekullit të 15 nga Gutenbergu, libri është konsideruar një vepër arti për shkak të librëlidhjes, kopertinën, materiali që përdorej, ilustrimet, mënyra e shtypit. Pra ju shikoni këtë lloj kopertine që e bën këtë libër i cili, pavarësisht se është libër që është mbi 400 vjet, përsëri ka këtë lloj ruajtje. Çfarë kemi tjetër? Librat në atë kohë, po të shikoni këtu. Kjo është e lyer me të floririt, po. Se mbaj pikërisht që mos të grisen, mos të jo kur preket me dorë, kur shletohet apo kur i bie pluri, nëse një libër i cili është thjesht letër nuk e pastron dot kur i bie pluri, sepse ai pluri kur e pastron ai prap futet ke letra. Mendova se mos e kanë bërë që mos të grisë. Nësa kjo e arit është që kur i bie pluri e pastron këtë dhe ngelet i pastër. Sa vjeçar është ky libër? Nga tema kjo, ky nuk është shumë i vjetër, ky është i vitit 1809. Imagjino, thot, nuk është shumë i vjetër, 1809, Jo, po, sigur. Imagjino, çfarë pasi në... Po, sa bukur. Koleksionin tënd është... Ky është një botim shumë luksoz, po, do thoja unë, është një udhëtari, sepse një nga temat e tjera, thash, Skënderbeu është një temë e madhe. Mbas Skënderbeut, një temë që kam unë interesante, duke si një detaj, po është gjithë historia e Zojës Këshillit Mirë.
Nuk është personazh, por është histori shumë e bukur. Jo, nuk është personazh, por Zoja actually Thmir ka është ngritur në qiell dhe është hapur deti. Nga ajo kisha, nga kisha e Zojës ka shkuar në një kishë në Itali dhe kanë qenë dy të tjerë që kanë gjumuar nga pasur një histori. Kanë qenë dy lojtarët e kishës dhe është hapur që kanë kaluar mbi Adriatik me këmbë. Në këmbë ja ka hapur Zoja Adriatikun, më vjen shumë mirë si histori. Është histori shumë e bukur dhe është kisha në Gjenacë. Sano, kur luat sot e kësaj dite dhe Zoja është me fëtyr nga Shqipëria aty dhe është një portret shumë i veçantë sepse është një nga portretet shumë të ralla do më thënë trajtimet shumë të ralla të Zojës me Jezusin ku Jezusi pavarësisht është fëmijë në prerin e saj po ka një fëtyr prej të rituri e di dhe këtë histori kështë një udhëtar një nga temat e tjera janë udhëtarët e huaj në Shqipëri. Ky është një udhëtar që ka shoqëruar Lord Byronin, quhet Hobb House, dhe ka shkruar këtë shënimet e udhëtimit, kujtimet e udhëtimit të tij për Shqipërinë. Dhe këtë kam gjetur në Francë. Pavarësisht është në anglisht ky botimi këtu. Vetëm dhe ky ka disa ka hart. Më ta kthejm pak nga teleshikuesit. Është çik vështirë ja. Kështu. Ky ka hart dhe ka disa ilustrime. Madje më falni që të gjej këtë ilustrim. A mund ta hapim këtë hartë një sekondë? Po. Me kujdes. Ja. Kjo është harta në shtrirje, tani e kemi kështu, kjo është deti Adriatik, pra ja ku fillon, është harta e asaj që konsiderojnë atë kohë Troje shqiptare. Dhe po ta shikoni, fare mirë, kjo hartë zbret deri në gjirin e artës. Deri në gjirin e artës është atje. Është këtë njifeshin qartësisht nga gjithë udhëtarët, ata vinin dhe vetëm pasqyrojnë realitetin se çfarë ishte. Do thënë, libri ka ilustrime shumë interesante. Domethënë, dhe mes tyre janë disa ilustrime shumë interesante për ja. Një shqiptar. Ja, të kështë. 1800. Një shqiptar i asaj kohe, 1809. 1809, një shqiptar i asaj kohe, ju mund shikoni shumë mirë edhe ilustrimet e veshjes së një shqiptari. Po. Ky libër për këtë mbahet shumë se ka disa ilustrime shumë të bukura, shumë interesante. Si libër. Akoma janë këto lloj veshjesh në këto e kemi ruajtur traditën e 1800-s. Kjo është veshja e jugut, po them. E kujt krainë është kjo? Kjo është pjesa e Janinës në atë kohë, pra pjesa e po themi e Pirit, pjesa e jugut të Shqipërisë. Dhe çfarë ka ndryshuar tani në veshje, po ti shohim, ka element të tillë i gjen aktualisht edhe në veshje të zonave, por kjo është ajo që është një gjë tipike, është fustanella, sepse duhet ta dinë zyrtarisht, çfarëdo që të thuhet, sido që të thuhet, kushdo e di shumë mirë që fustanella, pra fustanella është shqiptare dhe të gjithë të huaj që vizitonin Greqinë në momentin pas shpalljes së pavarësisë së Greqisë, pas 1825-s, fustanella shqiptare, veshë shqiptare, ishte si veshja zyrtare e burrave në atë kohë. Jo e burrave, veshja zyrtare e ushtarëve. E krainës, ushtarëve po. Ishte veshja, këtë drejtë se dhe tashmë në Athinë mbajnë. Veshja zyrtare ishte fustanella shqiptare, veshja shqiptare, domethënë. Qartë. Kjo dihet shumë mirë edhe princi gjerman. Edhe princi gjerman. Edhe ai mbreti gjerman që i vun Greqisë në atë kohë, domethënë është ai që pranoi këtë si veshje dhe kur bënte ato ceremonitë zyrtare të atë kohë njifej dhe ishin të gjithë me veshje shqiptare. Kemi edhe diçka tjetër ndërkohë shikoj agronin që ka vënë Oresta do të rikthehem më njëherë me ju agron. Mora për formate të ndryshme, pra këto janë libra të punuar me kopertina vërtet me gdhëndje. Po janë gdhëndur me dorë, është e gjitha punë, kam përshtypjen që janë punime dore këtu. Ka dhe formate të vogla si ky këtu. Atëherë pse ka një shkrim si grek pak a shumë? Jo, nuk është tani. Ky sepse ky po flet nuk është shkrim, shumë është grek, Kazarita është autori. Po ndërkohë, kjo është Loriente quhet, kjo është me relief, po të shikoni stampim këtu. Dhe ky libër është shumë interesant, sepse ka disa anekdota të mrekullueshme. A do ma japësh një sekond? Dy anekdota që tregon ky libër këtu është koha e luftrave ballkanike, është koha kur do fiton të pavarësinë Shqipëria dhe tregon pikërisht se çfarë ndodh. Dhe dy anekdota shumë të shkurtra që pyet tregoj këtu,
sultani i fundit, domethënë Abdulhamiti, në momentin e luftës e John Turqëve, merr një ultimatum nga John Turqit për të dhënë për të dorëzuar pushtetin dhe në një moment pyet, po shqiptarët me kë janë? Pyet atë stafin e vet. Dhe ata i thonë ja 20.000 shqiptar të gatshëm që të luftojnë krah John Turqëve, domethënë dhe ai e përshkruan aty rudhi ballin, kryhormuan një rudhë e madhe kështu në ball, mendoi ca dhe e firmosi ultimatumin që t'ia dorëzonte pushtetin John Turqëve. Sa këto librat e tjerë, ky këtu është një zonjë angleze, janë letrat e një zonjë angleze, ka qenë e cila ka qenë gruaja e një ambasadorit anglez në Stamboll, e cila shëtiste në gjithë këtë pjesën e Ballkanit, i ka shëtitur të gjitha vendet dhe në një moment të caktuar has shqiptarët në Kroaci dhe shumë të bukur ka një nga përshkrimet, ky është Lady Montag, quhet kjo zonja, është një vitit 1719 dhe ka një moment shumë të bukur ku thot për besimin shqiptar, besimin që kam hasur ke shqiptar, thot nuk e kam hasur ke asnjë tjetër, sepse ka një besim të natyrës shumë, do të thënë, këta janë edhe të krishterë, po dhe muhamedanë. Dhe për të qenë në rregull me të dyja, thot, të premten shkojnë në xhami, të dielën shkojnë në kishë. I respektojnë të dyja dhe kur i pyesësh ja kanë lënë për punën se kush është më e drejta nga këto dyja, ja kanë lënë ditës gjykimit fundit, thotë, domethënë ta vendosë se kush është më e drejta. Është shumë interesante si dëshmi. Shoh që ka shumë, po duhet i kalojmë shpejt sepse vetëm kjo është temë tjetër, një nga temat e rëndësishme është edhe pjesa e të shkruarit të gjuhës shqipe. Po. Domethënë ky është një libër me një përkthim në shqip të asaj që quhet parabola e mbjellësit. Do më thënë, e farëhelshi, po them, po, sepse këtu është e përkthyer në Shqip, kjo parabola, dhe ja ku është këtu, po do që është shumë e vështirë për të këshu, ja ke doli a i ke mbjell të mbjell, pra ja ku doli a i që mbjell për të mbjell, dhe e përfundon të parabolën e mbjell, është përshtatur, do themi, është përshtatur, epirotikisht, por gjithësësi është shqipja dhe mbaron vetëm me këtë. Kush ka vesh për të dëgjuarë, le të dëgjojë. Le të dëgjojë. Qartë, unë do kalë pak e zoti Agron, ju pash që... Se këtë nuk mund ta lë pa. Pa tjetë. Jo, një nga personajet që... Dora Distria, e lecova nga... Unë kam mjaft libra, besoj, të botuara mbi të po dhe nga Dora Distria, është një personaj së është mund të quhet, si thot profesor Plasari, akademikja e parë. I ka parë profesor Plasari këto, të gjitha? I ka parë. E keni besoj mik të mirë, ëh? I ka parë. Dhe Dora Distria vërtet është një personazh i jashtëzakonshëm për kulturën shqiptare. Ja ta kthejmë pak nga teleshikuesit, të lutem. Kjo është një monografi e shkruar nga një francez për Dora Distria, për jetën e Dora Distrias. Dhe është një personazh i jashtëzakonshëm. Është e vërtet. Ne kemi mësuar në Akademinë e Lartë të Artëve. Anekdota të tjera për të, po ka shumë, po duhet të ta përmendim dhe një personazh të tillë. Tani duhet të falenderoj shumë që më sqarua të gjitha ato pak libra që më keni sjell. Agron, pse i vendose Doreza? Koleksioni është delikat. Jo çdo gjë mund të kapet me duart, sepse Dora përmban edhe pluhur dhe lekë. Edhe djersë edhe. Nga aspektin tjetër, marja e një objekti, si që është në këtë rast kjo vepër, sigurisht unë nuk kam një ori të qarta në bi këtë, kam një indicje, por gjithësi jam duke u lumtuar dhe me një qëtanë këtu të koleksionist, do të zbuloj qëfar edhe originën, sepse mendohet që mund tjetë edhe e vetme. Këtu është një filxhan, kafeje. Kafeje, po. Që është i vjetër. Sigurisht këtu ka koleksioni ka të ndryshme, parasysh se unë jam nga ata që gjithçka që gjej, por në një aspekt tjetër do thoja që koleksionin nuk mund ta çfillojë çdo njeri, çdo qytetar. Prandaj edhe koleksionisti quhet mbi qytetar. Aq më shumë që koleksioni nuk i shëben vetëm individit.
Nuk është vetëm vetëm pasion, nuk është vetëm profesion, por është edhe trashëgimi, sepse ato që e gjen koleksionisti, dikush mund ta marrë, mund ta hedhë në asgjë. Prandaj koleksionisti i jep vlerë, e bën me emër apo i jep trashëgimi edhe kombit. Julian, duke qenë se jemi në minutat e fundit një gotë roze, edhe unë doja të dija pak, a ka në Shqipëri mungesë të certifikatave të origjinës së produkteve që ju i keni pjesë të koleksioneve? Dhe si procedohet, edhe do doja që ta përmbledhje me dy fjalë të gjitha ato që duhet t'i themi teleshikuesve që janë të interesuar ose atyre që duhet nesër pas nesër të fillojnë të koleksionojnë sende me vlerë. Atëherë, ligji në fakt, siç po thoja, pra nuk është i plot dhe jo i sakt në kontekstin shqiptar. Sepse kur u bë ligji i trashëgimisë kulturore, u huazua nga disa shtete rreth nesh, si Italia dhe Greqia, që kanë mbi 80% të trashëgimisë botërore, trashëgimisë kulturore të botës në këto dy vende, pra Greqia lashtë edhe nga Roma. Pra kështu që nuk mund të krahasoheshim ne konteksti ynë me se çfarë posedojnë këta dy vende. Apo shtetet e tjera, që ligji është marrë pjesë nga Bulgari, pjesë ja shuazuar nga disa ligjet e tjera. Gjë që nuk u morë parasysh konteksti ynë, ku nuk ekzistojnë dokumente. Pra, çfarë dokumente mund të kesh, çfarë dokumente mund të ketë një familje që ka trashëguar brez pas brezi një monedë, kartë monedë, pullë, apo një libër e kështu me radhë. Pra, fillon një moment ku ka një ligj zero, le themi, deri diku, për sa gjatë, ne si shoqat e promovojmë mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Pra, nëse muzet tona ka një list me objekte të vjedhura që mungojnë, ne promovojmë dhe i bëjmë thirrje çdo koleksionisti që ta shikoj të listën e objekteve që posedon, dhe nëse është një objekt i cili mungon sot nga arkivi qendror, nga muzet tan, atëherë i bëjmë thirrje të shkojë ta dorëzoj. Ky është hapi i parë. Hapi i dytë është që për objektet të një kategorie të caktuar, edhe pse ligji në fakt i përfshin gjitha, dhe ky është gabim shumë i madh, se asnjë vend tjetër nuk i përfshin çdo gjë brenda një ligji për procesin e pasaportizimit. Pra, ne i sugjerojmë që ti pasaportizoj, pra ti një farë mënyre ti evidentoj, ti regjistroj në organet përkatëse për të qenë korrekt dhe me ligjin, po sidomos në momentin kur këto objekte kalojnë dhe udhtojnë nga një shtet në një shtet tjetër, pra për arsye koleksionimi, për arsye ekspozie e tjerë. Këto janë disa procese të cilat besoj uroj që ligji i trashëgimisë kulturore të rishikohet, ligji i import-eksportit të marrë dhe shoqatë e koleksionistëve si pjesë dhe pal interesi, se deri tashmë nuk e kanë bërë këtë gjë, dhe padyshim organe si po themi posta, banka apo institucionet cilat janë pjesë e ekosistemit biblioteka kombëtare dhe të tjerë, pra institucionet cilat gjithmonë duhet i përfshin koleksionistët si pjesë e tyre dhe jo si kundërshtar, sepse në çdo vend botës koleksionistët janë patriot, janë individ të cilët nga vetja tyre, pra investojnë në këto objekte, që ofshin ato pjesë e trashëgimisë kulturore apo jo, dhe pa dyshim që janë i vlerë, dhe në çdo vend botës kanë vendin e tyre, meritën e tyre. Kjo do doj kohën e vetë për të zgjidhur, e rëndësishme është, si thotë Juli, që të ketë një filles në drejtimin, po theme dur, të kësaj gjëje, sepse kur nuk kemi garanci për certifikata pasurisë të patundshme, jo më për këto të tundshme. Qartë, një fillesë e mirë është një rrugëtimi mirë. Juli, falenderoj. Falenderoj shumë që ishe sot me mua, edhe i mora gjithë kënaqësinë, mësova gjëra të reja që realisht nuk i dija. Zotë ja gruan falenderit, zotë Juli falenderit që ishit me mua. Ju përshëndes të nderuar të rishikues, ju dini gjithmonë, nga një gotë roze, ju kam zemër, kalofshi bukur. Ai lule lule.